Shembja e ndërtesave të ish aeroportit ndërkombëtar të Athinës, 6.200.000 m2, po vazhdon me shpejtësi dhe në vend të tij po shfaqet një oaz i gjelbër. Elinikon do të jetë një nga parqet bregdetare më të mëdha në botë, 600.000 m2 dhe një rival ambicioz i hapësirave të gjelbra të New Yorkut dhe Londrës. Kjo është faza e parë dhe më e rëndësishme e projektit ambicioz, i cili përfshin gjithashtu deri në vitin 2025 9.000 banesa moderne, zyra, dyqane, 3 hotele dhe ambiente sportive. Një nga objektivat kryesor të projektit është përmirësimi i rivjerës Athinase, 3.5 km gjatë. Kostoja totale e investimit që do të punsoj 85.000 persona, ndërmjet ndërtimit dhe zbatimit është 8 miliard euro. Dhe teksa rreth 20 vjet më parë u inaugurua aeroporti ndërkombëtar i Athinës, i cili sot është zemra e projektit më të madh të rizhvillimit urban në Europë, Elinikon është një plan që e ristarton Athinën si një destinacion i ri global bregdetar dhe përcakton të ardhmen.